Banorët e fshatit Dardani detyrohen që të shfrytëzojnë tjera burime për ujë të pishëm, kjo pasi ende nuk e kanë ujësillsin brenda shtëpive të tyre. Kryetari këtij fshati tregoi se instalimi i ujësillsit është i domosdoshëm për këtë fshat, pasi ka kaluar kohë gjatë prej kur banorët sigurojnë ujin prej fshatrave përreth apo ujësillsit të qytetit. Nuk ka qenë lehtë, banorët e fshatit tonë janë detyruar që për ujë të pijes të marrin me përmes bidonave të ndryshme nga ujësillsi i qytetit në Ferizaj në disa pika ku ka, ndërë dhe në fshatra tjera, për shambull në Lubishte, në Kabash, ka dhe fshatra tjera, disa shkojnë për shambull në Preval atje, dhe vërtet gjithë banorët gatimi në farë mënyre, në këtë mënyre kanë bërë zgjedhjen e ujë të pishëm duke marrë me bidona, duke marrë ujë nga vendbanimet e larta. Mirë po shpresojmë që dhe të vi fundi vitin arshë. Nga kompania rajonale ujësillsi treguan se në çdo moment kur komuna fillon shtrirjen e rrjetit, atëherë menaxhimi i kalon kësaj kompanie. Ne si kompani bëjmë menaxhimin dhe furnizimin me ujë të vendbanive të cilat kanë sistem të ujësillsit. Këto fshatra nuk kanë sistem të ujësillsit, nuk furnizohen me ujësillsi. Sigurisht që institucionet përkatë se komuna, qeveria, ministria, para parkesh du t'i bëjë investimet kapitalin në shtirin e rjetit të ujësjesit në këtë pjesë, furnizimin me ujë masë të secili konsumator dhe gjetin e burime dhe se resurse gujore për furnizim e ujë. Mandej, ku të përfundojnë këto investime, mandej kalohet në menaxhim të kurubifikacionit dhe ne mund t'i marëm në menaxhim. Drejtori infrastrukturës Meriton Hajdini ka treguar se instalimi i rrjetit për ujësillës ka filluar nga fshati Zllatar, ndërsa Dardania është i kaluar për shkak të një projekti për asfaltim. Për fshatrat Sojev, Dardani dhe Zllatari jemi pothuajse në përfundimin e projektit. Në fshatin Sojev është përfunduar i gjithë rrjeti i ujësillësit. Tani më jemi në fshatin Zllatar ku është kemi filluar fillimisht në fshatin Zllatar e kemi tej kalu Dardani për arsye se kemi projektin për asfaltimin e rrugës kryesore në bashkëpunim me Ministrinë e Infrastrukturës. Për me hap rrugë punimeve në projektin e asfaltimit kemi filluar projektin e ujësillësit fillimisht në fshatin Zllatar ku pothuajse 90% të punimeve janë përfunduar, rrjeti kryesor është përfunduar, tani jemi duke i punuar kyqet për shtëpi. Pastaj do të fillohet edhe në fshatin Dardani, ku besoj që mbrenda këtij viti eventualisht deri në gjysmën e vitit të ardhshëm i gjithë projekti i ujësillës për fshatin Dardani dhe fshatin Zllatar do të jetë i përfunduar. Përveç Dardanisë edhe fshati Sojeve, Zllatar ende nuk kanë sistem të ujësillës.